Jepi Gixho, ah, Si jepi Gixho? Duk, duk, dak. Pse duhet vdes unë për ty, më ma thuj pak. Ti më Po thoj, çfarë ke ti, more, kaq të veçantë që duhet vdes Dhe unë s'baj për më ty? që të kisha fol. Erdha dash pak edhe cigareve, pastaj dhe Stormit fola prap. Jo, ke dy ditë pa fol. Po sepse shoqëria që kisha me ty, Shoqëria që ti kishe me E mua. bërë me thik pas shpine sepse flisje mbrapa Erdhi krahëve një për mua. ditë e kish Për këtë, mbaruar. Për këtë, sepse të Shoqëria. zora fytyrën Jo, ty se unë kush me ty ishe. mi. Unë me ty kam shoqëri pa fund, ça të bëj unë ty se ti shan. Dakor, se mu s'kam nevojë fare për ty në shtëpi. Por duke Të thash ndenjur unë me që ke ty nevojë për dhe mua, më shaje mua unë mbrapa jam lojtari krahëve, zero, më. Ti tregove fytyrën tënde. Ti tregove Dakor, fytyrën tënde. Se mua s'mi intereson Ti tregove fare ti. fytyrën tënde. Unë s'diskam për ty. Budalla Mos u dreqi. merr me jetën Që ke tënde. budalla fare ti ma. Asnjëherë s'e ka Si, Tregove si vazhdon fytyrën thua ato tënde. budalliqe ma. Asnjëherë. Po mi po, po. Kujton se- Mirë, dakor, se jam Gixho ke të Valbona drejtë. unë, ma. Ke të drejtë, mjaft. A nuk jeton dot pa Valbona? O karrigja kokës. E, karrige. Me karrige kokës. O karrigja kokës, o po i Po, normal. thret tokës. Shumë, shumë. Hajde, Njeri i mbaruar. Gixho edhe... Njeri i mbaruar që është kap pas Valbonës, gjithë Po, Big po, ke të Brotherin. drejtë. Gjithë ti. Big Brother jot Valbona dhe për një dashuri që nuk ekziston fare. Oh, wow. Për një romancë që nuk ekziston fare, Oh, gjitha wow. falso. Oh, Çfarë wow. ke Valbon? Ma thuaj Oh, çik, çfarë wow. ke Valbon? Se duhet ty mi. Çfarë ke Si në Valbon? emisionin tënd, Si çfarë s'më duhet, intervista po bën më? Më duhet, më patjetër Po, më mirë, duhet. gjeve. Më duhet këtu. Gjeve. Se jemi në garë, më duhet. Gje, ku jemi? Në garë, Ti në ke garë. fituar, s'në garë jemi. A? Ti se Jemi unë në e kam garë. fituar Big Brother, si je në garë? O Loloja, o Lolo Valbonës. Dhe Jozit bashk. Mund të futish dhe njerëz tjerë. Lolo Jozit. Bile Lolo Jozit je fiks. E ka për krenarit po këtë. Tamam, Tirarariram param pam pam. bashkë me Valbonën.